Muaj tetor duket se ka sjell zyrtarisht stinën e vjeshtës. Temperaturat e ulta dhe rreshjet e shiut do të na shoqërojnë gjatë këtyre ditëve. Ndaj sinoptikanët sugjerojnë që të lini syzet e diellit në shtëpi dhe të merrni me vete çadrat. Rënja e temperaturave shoqëruar me rreshje shiu në këtë fillim tetori, për sinoptikanët është krejt normale për stinën që jemi. Në një intervistë për Ora News, sinoptikani i atmosferës Hakli Osmani thotë se rreshjet e shiut nisin paraditën e kësaj të enjte deri mes ditën e së premtes, për të rikthyer sërish të hënën. Në territori shqiptar gjatë pasdites të ketë zhvillim të vranësirave, duke bërë që dhe rreshjet të jenë më të dendura në të gjithë territorin. Kjo situatë do të vazhdojë deri në mesin e ditës së premte, e paqëndrueshme, rreshjet do të jenë prezente në të gjithë territorin. Për sa i përket ditës së shtunë dhe të dielit, do të ketë përmirësim të kushteve të motit, duke bërë që territori shqiptar të jetë vetëm me kthjellime dhe vranësira. Më të dukshme këto do të jenë në zonat malore. Pritet që dita e hënë dhe martë të ketë sërish rikthim të rreshjeve të shiut. Sa u përket temperaturave, ato do të shënojnë një zbritje, edhe kjo normale për muajin tetor. Për sa i përket temperaturave, pritet që temperaturat të vijojnë të freskëta, pasi kemi pësuar ditën e sot një rënje të tyre në vlerat maksimale me 4 deri në 5 gradë, duke regjistruar vlerën të 24 deri 25 gradë Celsius. Pjesa e dytë e muajit tetor do të regjistrojë prezencë më të madhe të rreshjeve të shiut.